أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të plota dhe më të sinqerta, ashtu siç meriton ai të falenderohet. O Zot, ju në ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, ti e më i madhi falës. O Allah, ty të lutemi na falë prej mirësive dhe begative tua, ti e dhuruesi i mirësive dhe i begative. O Zotë, ju në ty të lutemi, na jep udhëzimin tëndë, pa dyshim në dorën tëndë është udhëzimi, atë që ti e udhëzove nuk ka kush e devion nga rruga e drejtë. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharikala. Dëshmojmë nga thellësia e zemrës, me bindje të plot, pa kurfar dyshimi dhe luhatje, se i vetmi që me drejtë meriton adhurimin është vetëm ai që quhet Zoti i qejve dhe i tokës, Allahu Xhelleshanu. Askush përveç ti, i vetëm në krijim, i vetëm në emrat dhe cilësitë e ti, po ashtu dhe i vetëm në adhurim. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu Xhelleshanu. O Zotë, ju ndërgoj ati salavatet edhe selamet familjes ti, shokve ti, dhe o Zotë, falje dhe mshiroj dhe gjithë besimtarët edhe besimtarët që ndjeki në rrugën e tyre me mundim, me përpik mëri deri në ditën e fundit. O Zotë, ti e mëshiruesi, ti e begatuesi, ti e dëgjuesi dhe shikuesi. Në xhuman e kaluar folëm diçka që ka të bëj me hapjen e mirësisë Allahu Xhelleshanu edhe me çeljen e begatis. Edhe tham që Allahu Xhelleshanu i cili krijoi gjithçka, Allahu Xhelleshanu i cili e ka përcaktuar rrezikun, furnizimin për gjithë secilin, Allahu Xhelleshanu që ka në dorë gjithçka, është ai i cili na ka treguar neve disa forma nëpërmjet librit të tij, nëpërmjet profetit të tij alayhi salatu wassalam, se si mund kërkohet mirësia e Allahu Xhelleshanu në këtë jetë, pa dyshim edhe në jetën tjetër, po që në këtë jetë. Se si mund kërkohet pra që të shtohet furnizimi i mirë i Allahu Xhelleshanu, se si mund shtohet begatia edhe risku i Allahu Xhelleshanu. Dhe tham katër pika të cilat i përmendëm xhuman e kaluar, ndërsa një prej pikave të tjera që të vazhdojmë hytben që kemi nisur, është përqendrimi i zemrës edhe i mendjes gjatë kryerjes së adhurimeve. Po të shikoni ata cilët janë të përkushtuar në punët e tyre, në përgjithësi ose nuk kanë kohë që të falen, se thonë jemi shumë të përqendruar te puna, nuk na del koha me u fal, duke justifikuar vetvetet e tyre me justifikime të kota, se Allahu Xhelleshanu ka lënë hapësirë edhe për punën edhe për adhurimin e tij. E sikur mos kishte hapësirë për adhurimin e Allahut Xhelleshanu, dijeni se nuk do e ngarkonte Allahu Xhelleshanu robin më shumë se sa ka mundësi. Por se mundësia është që edhe ti falësh Zotit, sepse mundet ti falësh Allahut Xhelleshanu te puna, mund ti falësh tek shtëpia, mund ti falësh në xhami, mund ti falësh kudo tjetër në rrugë, aty ku do të kapi namazi, dhe nuk është se namazi ka një orë që erdhi ora dhe patjetër duhet me lënë gjithçka,
por se me mëshirën e Allahu Gjeleshanu Zoti e kalën kohën e namazit me hapsirë dhe me limit mjaftushëm. Pra ke kohë që ta falësh ylen deri sa të vijë qindia, dhe i qindin deri sa të vijë akshami, dhe akshamin deri sa të vijë atësia, dhe atësin deri në 2/3 e fundit natës, dhe sabahun ke kohë deri në lindjen e diellit. E nëse të zënë gjumi pa dashje, dhe nëse ti ke bose bebet më ungrit, dhe nuk të doli gjumi, dhe zjohesh atëherë, prap fale sabahun atëherë kur të ngrihesh me lejen e Allahu Gjeleshanu. Atëherë ka lënë Allahu Gjeleshanu kohë që të adhurosh Zotin, edhe ka lënë edhe kohë që të fitosh të mirat materiale dhe kurse si nuk e pengojnë njëra tjetrën. Ndërsa do gjesh disa tjerë të cilët, nga që janë të përkushtum të puna, se Islami neve në nxit që të përkushtohemi në punët tona dhe të përsosim punët tona, ti bëjmë sa më mirë të mundemi dhe ti qepim ashtu si që duhet, pra, ti përsosim. Porse, do të gjesh që kur falen ose kur adhurojnë Allahun Gjeleshanuhu, ndërkohë që qëndron para Zotit, mendjen e ka ke hesapet, e ka ke llogaritë, e ka ke hallet, ke vështirësitë, ke problemet, e ka ke tatimorja, ke kuponi, ke tjetra, me rallë të gjitha. E Allahu Gjeleshanuhu neve na tregon se një nga format që mund të hapet mirësia dhe risku i biznesit tatë, i punës tatë, i mirësis tatë, i familjes tatë, i ekonomis tatë, është që ti të përqendrohesh në namaz ose në të gjitha adhurimet me shpirt dhe me zemër ndaj Allahut Xhaleshanu. E jo ti bësh llogarit gjatë namazit, por se nuk është kjo forma dhe nuk është ky vendi ku mund të bëhen hesapet e punës, por se të përqendrohesh pra për atë të cilin ka në dorë gjithçka për Allahun Xhaleshanu. Ndërsa profeti alayhi salatu wassalam nga Ebu Hurere transmeton, ka thënë Allahu Xhaleshanu në hadith kutsi: Ibn Adam, të ferrëg li ibadeti emle sadrëk e ghina, wa esuddu fekrëke, wa illem të faal me lehtu jedeke shuglen, wa lem esudd fekrëk. Në hadith vërtet, Allahu Gjeleshanu thot, pra në hadith kotësi, si që thot profeti alehi salatu e selam, si që transmiton prej Zotit Gjeleshanu, thot, o i birja Ademit, o ti njëri pra, nëse ti do të përkushtohesh, edhe do të veçohesh për adhurimin e Allahu Gjeleshanu kur është koha e adhurimit, dhe do të shkëputesh nga të gjithë prekupimet e tjera dhe do të kesh prekupim vetëm atë për cilin po qëndron për para ti, pra Allahu Gjeleshanu, unë do të të ambush ty zemrën me pasuri, do të aknaj zemrën dhe shpirtin tënë dhe dorën tënë dhe do të ambush me bereqete dhe me furnizim deri sa të knaqesh. E nëse nuk do të bësh këto i biri Ademit, atëherë do të të lodhet dora duke punuar dhe kur nuk do të fshihet varfria, pra kur nuk do të largohet varfria, qoftë ajo e shpirtit, qoftë ajo materialja. Allahu Gjeleshanuhu e premton qartazi në këtë hadith të vërtet, pra hadith kutsi. Dikush e kuptoi gabim hadithin dhe mendoi se hadithi ishte që njerëzit falen edhe ta adhurojnë Allahun Gjeleshanuhu gjithë ditën edhe mos përpiqen edhe mos të punojnë edhe të rinë pra dembele edhe të rinë pesimizëm edhe të rinë gjithë kohën si të pa aftë pra edhe të meren vetëm e adhurimin e Allahu Gjeleshanu. Ky është kuptim gabim. Kemi dy hytbe që flasim për çështjen e punës dhe flasim se si njerëzit e mirë duke fillu nga profetet e Allahu Gjeleshanu, të cilët e kanë dash më tepër mi Zotin edhe më tepër se ty, edhe më tepër se unë, kanë qenë njerëzit e përkushtum që bonin pra punë dhe shumë prej tyre fitohet e bukën e gojës nga puna e dorës. Këto kanë qenë të dërgumit e Allahut, njerëzit e zgjedhur të Allahut Gjeleshanu. Prandaj ky nuk mund të merret një hadith në vete dhe të thuash ti e kam gjetë këtë hadithin dhe kam gjetë rahat tash se të përshtatet me atë që ti je, pra je person që nuk e pëlqen punën, Zoti na ruaj. Ndërsa hadithi është për ata të cilët punojnë në momentin që ka ardhë koha me u përkushtu për Allahun Gjeleshanu dhe me bo obligimet ndaj Allahut, me ilon dhe gjitha punët edhe me heq punën, me heq mendjen nga prekupimi, pra që është puna e cila është detyrë për gjithë se cilin prej nesh, sepse je duke qëndru për para Allahut Gjeleshanu i cili është me i madhi. Imagino hy të dikush që është i madhë, ke hy në gjami dhe je për para Allahut Gjeleshanu dhe ke menin ke gjonat e vogla. Ndërkoj që kjo pra nuk është sjellje dhe nuk është raport me Allahun Gjeleshanuhu. Pik tjetër është bamirësia
dhe ndihmesa e të doptëve. Me ju bo kra dhe me ndihmu të doptit, me i përkra ata dhe mos me i lonë balt, ndërkohë që mund të ketë të tjerë të cilët i ofendojnë, ose i shtypin, ose i keq trajtojnë, ose sillen vrazhde dhe ashpër me ta, ose përfitojnë ndaj tyre, edhe në kurriz të tyre. Me ju bo pra kra të doptit, me lejen e Allahu Xheleshanu, kjo është me ndihmu doptin, kjo është prej arsyeve që Allahu Xheleshanu hap mirësinë dhe hap rizkun, jo vetëm për një, po për shumë vetë, madje për një kolektiv, madje për të gjithë një popull, nëse do ta kenë si sjellje. Ka qenë një person i cili quhej Musa ibn Saad, dhe mendonte se ishte i privilegjuar dhe se kishte merita ndaj tjerëve, dhe se ishte më lartë se sa tjerët. E profeti alayhi salatu selam duke i dhënë një mësim i thotë: "Wa hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum?" E mos vall juve thot, furnizoheni me të mirat e Allahut xheleshanu dhe ndihmoheni prej Allahut xheleshanu vetëm se për hatër dhe për shkak të doptëve prej jush. Pra të doptit në mesin e muslimanëve janë ata cilët për hatër tyre pra një shkak prej shkaqeve që Allahu Xheleshanu hedh mirësinë e tij. Qofshin ata të smur, qofshin me probleme fizike, qofshin me probleme të tjera, pra çfarë do lloj aspekti ose karakteri qof problemi që kanë ata, nuk duhet që me i nëpërkëm, por se duhet me i mbështet ata. Prej shkaqeve të tjera të cilat e hapin mirësinë, edhe e shtojnë, edhe japin bollik në mirësinë e Allahut Xheleshanu, është falënderimi ndaj atyre gjërave që kemi. Njeriu duke menduar dhe duke pas tafmonë mëdha, edhe duke pas synimet, edhe duke pas gjithmonë ambicjet e mëdha, nuk është haram të kesh ambicie, e kemi thënë edhe e themi prap. Por se duke u verbuar nga ambicia, harron mirësinë në cilën gjendjet edhe begatinë në cilën gjendet momentalisht, dhe harro pa dashje bëhet mos mirënjohës edhe bëhet jo falenderues ndaj mirësive që i ka falë Allahu Xheleshanu, ndërkohë që ka shumë për të përjetuar dhe për të shiju prej mirësive të Allahu Xheleshanu, nuk i shef hajrin as asaj që ka dhe as i herë nuk e arrit atë, pra atë që ka për qëllim, se qëllimi i tij kur nuk ngopet edhe as i herë tafmoja nuk i maro. Ndërsa Allahu Xheleshanu qartazje premton Kuranin famlart dhe thot: "Le in shakartum le azidannakum." Nëse do të falenderoni, unë do t'ju ashtoj edhe më tepër juve mirësitë dhe begatit. Prandaj do të gjesh që Umar ibn Abdulaziz i thot: "Qayyidu ni'amallahi bi shukrillah." Lidhini, thot, ruini mirësitë e Allahut Xheleshanu që ju ka fal me falënderimin ndaj Allahut Xheleshanu. Si, nëse ke një pasuri, atëherë falenderoje Zotin Xheleshanu shumë, ashtu siç të pëlqen, shtoje falënderimin për të, të taruj Allahut Xheleshanu madje dhe të ta shtoj. Nëse ke një mirësi në fizikun tatë, ose nëse ke një dhunti që ta ka falë Allahu Xheleshanuhu, nëse ke një dhurat që ta ka bojë madhi Zot, shtoje falenderimin edhe shtoje mirënjohje ndaj Allahu Xheleshanu për atë mirësi, të ta shtoje edhe më tepër edhe të t'japi edhe më tepër Allahu Xheleshanu dhe të ta ruaj atë që ke, kur mos të ta marri. Fe shukru qayyadan ni'am wa sabab al-mazid. Sepse thot Umar ibn Abdulazizi, lidhini, thot, edhe ruini mirësitë e Allahut me falënderim, sepse falënderimi e lidh mirësinë që mos hiqi, mos largohet kur, gjithashtu është shkak që ajo të shtohet edhe më tepër. Falënderimi, vëllezër dhe motra, fillon që nga zemra dhe nga shpirtin rradhpar. Ta ndjesh me shpirt edhe me zemrë dhe të jesh mirënjohës atij që e meriton falënderimin edhe mirënjohjen, Allahu Xheleshanu. Emri i tij është Elhamd. Allahu Xheleshanu Elhamid është ai i cili pra është i falendëruari. Esh Shakur është ai i cili ndaj tij duhet mirënjohja dhe falënderimi i gjithë. Pra me të vërtetë ai e meriton. Nëse dikush të bën një të mirë dhe meriton falënderim, po Allahu Xheleshanu që të gjithë të mirat i ke prej tij, pra si duhet ta falenderojmë dhe si duhet i jemi në mirënjohës atij. Prej shkaqeve që shtojnë riskun edhe furnizimin e Allahu Xheleshanu është edhe martesa. Është edhe martesa, po, është edhe martesa, e ka thënë Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlart. Madje është përmendur edhe në hadithet profetit alayhi salatu wassalam. Thot i madhi Zot: "Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi." Thot Allahu Xheleshanu: "Wallahu wasi'un alim." Thot, dhe juve thot martoheni, nxitini pra që të martohen ata të cilët janë pa martuar për jush. Djeme dhe vajza të mirë dhe devotshëm, qofshin ata të lirë apo robresha dhe robër.
mundohoni që t'i nxisni për martesë dhe t'ja leconi martesën atyre. Shumë njerëz stepen nga fukaralliku, ose stepen se thonë nuk jam marrë akoma, të bëj ca lek, pastaj të martohem, se duhet dasma, duhet kjo, duhet shtëpia, duhet kënej, duhet anej, edhe duke e shtrëngur shpirtin e vetë, edhe mase Zotin arrujt duke shku edhe në gjunof ose duke ra edhe në mëkat. Pra, thot Allahu Xheleshanu në këta jetë, injekunu fukara e jughnihimullahu min fadli. Parfër, dhe mendojnë se varfria mundet që ti bëhet penges në martesën e tyre, ta din se do t'i pasuroj Allahu Xheleshanu prej mirësis ti. Është premtim prej Allahut, jo prej meje dhe pra askujt tjetër. Ndërkoj që edhe profeti alayhi salatu selam thot, tre veta thot, ja ka morë për si për Allahu Xheleshanuhu, që ti pasuroj, thot, edhe ti japi mirësie dhe begati. A ti që do me umartu, thot, që me ruin derin e ti, kur nuk ka përtalon Allahu Xheleshanu me qeni varfër, po doja bëj marë ati. Thot, Omeri, radiallahu anhu, kjo ishte një, do me thonë, janë edhe dy tjera. Thot, Omeri, radiallahu anhu, mahnitem, thot, me atet që e kërkon pasurin të martesa, sepse sakt Allahu Xheleshanu e thot, nësa ato janë të varfër, do t'i pasuroj Allahu Xheleshanu prej mirësis ti. Prej shkaqeve, gjithashtu, që eshtojnë mirësinë Allahu Xheleshanu, është edhe ndjekja dhe pasimi i haxhit dhe i umrës me haxh dhe umre. Pra sa më shpesh të kesh mundësi, nëse ta ka lecu Allahu Xheleshanu të shkosh në haxh dhe në umre, sa më shpesh me shku, Allahu Xheleshanu t'jep mirësi pa fund edhe t'hap begati pa fund. Në sajtë të lutjeve të adhurimeve e ka lidhë Allahu Xheleshanu në atë formë, mosu mundo me e kuptu se ku është urtësia, e ka lidhë në atë formë sa që ty të hapet risku edhe begatia. Kush e thot këtë? E thot profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e vërtetë të Abdullah ibn Abbasit. Thot profeti alayhi salatu wassalam, tabi'u bain al-hajj wal-umra fa innahuma yanfayan al-faqr adh-dhunub wal-faqr. Thot pasojeni, thot, haxhin me haxh dhe umren me umre, ose haxhin dhe umren me haxhin dhe me haxh dhe umre. Sepse, thot, ato të dyja, haxhi dhe umreja, fshin dy gjëra. E para fshin mëkatet dhe e dyta fshin varfërin, Zotin andimoft. Prej shkaqeve gjithashtu, që ta mbyll hyt bentime me lejnë Allahu Xheleshanu, që njeriu t'i hapin mirësinë dhe begatin edhe riskun, është kërkimi i punës dhe bërja e shkaqeve dhe e sebepeve. Jo të rish gjithitën ull, edhe të rish aty, vallaj, s'ka pun, vallaj, o bo vështirë shumë. Po qovë vla, qovë motra ime, edhe mundohet kërkosh, takoj e i vla musliman, boja i mua bet pune, takoj e i tjetër, boja i mua bet pune, rime njerëzit që punojnë, mos rime njerëzit që s'punojnë, sepse duke nejt me njerëzit që s'punojnë, fatkejsisht do bish, pra edhe ti pre e asaj që ata kanë rënë. E nëse do të rish me njerëzit që janë aktiv dhe janë suksesshëm në jetë dhe janë njerëz të cilët pra punojnë, ka shumë mundësi të ta bëjë Allahu Xheleshanu mbar. Allahu Xhelle Xhelalu neve na ka obliguar që të lëvizim në shumë e shumë ajete të cilat i kemi përmend. Madje do të shofësh se njerëzit të cilët e presin rrezikun qyl, e presin rrezikun pra qyl tamam, duke nejt aty pa punu dhe kanë menjen me lyp ose ku me siguron ai diçka, janë ata njerëz të cilët janë devijum. Do të shofësh nuk ka lidhje me Islamin, pra nuk ka lidhjen me Islamin papunësia dhe dembelizmi. Do të shofësh që tjerët që kanë bë faltoret në përcepa ne apo në përmale e në prashtu ato presin çati sjellin njerëzit edhe i shko bargu deri ke goja. Kjo s'ka lidhje me Islamin edhe s'ka lidhje pra me fen ton të pastër. Ndërkohë që ai i cili përpiqet ka shumë mundësi, na tregon feja jon, ka shumë mundësi që t'i arrisë qëllimin. Ai i cili lëviz ka shumë mundësi që të fitojë diçka. Ai i cili niset edhe hecën ka shumë mundësi që të arrijë pran destinacion me lejen e Allahut Xheleshanu, sepse kush mbjell ka shumë mundësi me lejen e Zotit që të korri dhe ka pra pa dyshim që do të korri me lejen e Allahu Xheleshanu. Hu e ledhi gjale le kumul erda dhe lulen, fem shu fi me na ki biha o kulumir rizki. Është a i pra, Allahu Xheleshanu, i cili juve ju a bëri tokën të përshtashme për jetes. Gjithë shka që ju nevojitet juve është në këtë tokë. Gjithë shka që ju nevojitet juve për jetesën tu, i qofshin ushime apo të mira materiale, i ka kriju Allahu Xheleshanu këtu në tokë. Pra ndaj lëvizni, hecni, shpërndauni në për tokë, që të kërkoni mirësit e Allahu Xheleshanu dhe hani prej mirësive ti, thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, wa ilejhin nushur. Kjo tokë është kalimtare dhe këthimi, përfundimi final, do tjetë tek Allahu Xhelle Xhelaluhu.
Ndërsa në ajetin tjetër, qartë azi Zotin në nëziti dhe tha, fe i dha ka dejtu musalate, fe në të shiru filer, di u e për të gujmin fadlila, e nëse juve thot e kryeni namazin, faljen, atëhere thot shpërndauni në tokë dhe kërkoni prej mirësive të Allahu Gjeleshanu. Ndërsa profeti Alehi Salatu Selam, tek imam Bukhariu në hadith vërtet në tha, ma khajru, ma ekele ahadun ta amen kattu, khajran minën jekule minë ameli edihi, askush thot nuk ka hëngër diçka më të mirë thot, edhe më të bukur, edhe më të pastër, se sa ai që han nga dora e ti, nga puna e dorës ti. Ndërsa në hadithin tjetër, ai cili ka mundësi që të punoj, ka mundësi që ta fitoj, dhe del edhe i lyp njerëzve, pra i lyp njerëzve me gjithse, nuk i ka bo sebepet me punu, edhe nuk i ka bo sebepet pra me e kërku, me halal riskun e vetë. Jo ai cili e kërkon dhe nuk mundet me mulu halet e veta, absolutisht, sepse kjo nuk është që neve pra të marim në llogari dhe të bëjmë analizë për njerëzit, por së është sensibilizim për gjithë se cilin për nesh. Ai cili ka mundësi edhe nuk e bën pra mundësit e ti, ka hapsira që të punoj dhe nuk punon, ditën e gjykimit për lypjen që ka bën dynjo pra duke i kërku njerëz dhe sa njonit sa tjetrit, do t'i bi mishi i fytyrës kur dali për para Allahu Gjeleshanu. E lusë Zotin që të naruje dhe të nëndimoj, amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wal udwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, si që thash vlezër dhe motra, me këtë hutbe nuk kemi nevoj, edhe nuk kemi për qëllim neve me gjyku askënd edhe me analizu askënd. Kjo hutbe është në rallë parë që të tregojmë se kush është feja jonë e bukur edhe kush janë fjalët e Allahut Xheleshanu. Me të regu që feja jonë neve në nxit që t'jemi punëtor, t'jemi aktiv njët dhe t'jemi energjik dhe mos t'jemi pasive dhe t'jemi njerëz të marum, dora funit e njerëzve. Gjithashtu neve kemi për qëllim që gjithë se cilin vetën e vetë, nëse e shef që ju ka ngushtu i qik, duke fillun nga unë i pari e deri të këtjeret me rallë, nëse e shef që ju ka ngushtu i qik pra jeta ose ekonomia, të shofi në një për këtyn e shkaqeve, edhe të kapet pas ti sepse janë shkaqe që i ka zbrit Allahu Xheleshanu dhe të mundohet që ta gjej gabimin ke vetja vetë dhe të riparoj sa të mundet pra që Allahu Xheleshanu t'ja hapi mirësinë dhe begatin. O vlezër, janë disa hadithe cilat janë dobta, por se që kuptimin deri diku kanë thënë dietarët dhe kanë shpjegu pra e kanë sakt, ka del fëkru e një kune kufrën. Me dëvërtet, thot profeti Alehi Salatu Selam, në disa hadithe shumë transmitime, pavarësisht se gjithse cila për tyre është dobët, thot, deshi thot, për pak sa varfria nuk u bë mohim, pra nuk u bë kufër. Pse, sepse njeriun, kanë thënë dietarët e islamit, mundet varfria ta qojë deri aty sikleti sa që të bëjë vepra që i urre Allahu Xheleshanu. Mundet pra që ta humin derin edhe fisnikrin, vetëm për shkak të varfrisë se i qajnë fëmijët ke shtëpia. Varfria mundet ta qojë robin pra që të bëjë pisliqe, që të bëjë gjëra të cilat nuk janë të hijshme dhe nuk janë pra të rrugës edhe të udhës, janë gjëra të cilat e rëndojnë atë në këtë jetë dhe në jetën tjetër kur dali para Allahu Xheleshanu. Prandaj neve themi, është shumë e domosdoshme që njeriu pra të ketë mundësi që t'i rregulloj punët e kësaj dynjaje, por gjithmonë duke mos rëndu pra në kurriz të botës tjetër, pra të ahiretit, sa i është shumë i rëndësishëm se sa kjo dynja, e kjo nuk krahasohet as pak me ahiretin. Po të shikosh në ato vende që kanë kriza, themi neve është krizë e madhe. Neve kemi rendit pra sot edhe javën e kaluar 10 pika. Shifi të 10-at pika vllajim. E para ishte devotshmëria. Shifi ku janë njerëzit me devotshmëri Zotit na ruajt. Shifi ku janë njerëzit pran raport me devotshmërinë ka shi Allahu Xheleshanu dhe me korrektesën ka shi njerëzve. Zotit na ruajt. Shifi njerëzit ku janë me tauben edhe ime istigfarin që e përmendëm herën e kaluar. Shifi njerëzit ku janë me respektin ndaj prindit edhe me farefisin që e përmendëm herën e kaluar. Shifi njerëzit pra ku janë me të dhënën dhe me kontributin rrugt Allahu Xheleshanu. Fatkeqësisht do gjesh shumë, Zoti na ruaj, që për qefet e veta harxhen miliona e miliarda kështu, kur i thu 100 euro ose kur i thu 10.000 lek në rrugt Allahu Xheleshanu ose për hir të Allahu Xheleshanu, shumë vetëve ju bëhet vështirë, edhe ja bë shejtani lemeri gjithë punën. Edhe ja bë shejtani pra sikur me qenë i mali madh që duhet me e kalu me zor nga krau tjetër dhe e ka të pamundur. Do të shohësh se ku janë njerëzit me të gjitha këto pika që përmendëm neve me radhë vllajime dhe shifi analizoj.
dhe do të gjesh që si kur ti kishim vepru këto, vallaj gjendja jonë do të ishte shumë ndryshe, edhe si kur ti kishim bo se njeriu nuk pret të ndryshojnë tjerët gjendjen. Allahu Gjeleshanu nuk e ndryshon gjendjen një popull deri sa neve të ndryshojmë vetë vete tona. E lustë madhin Zot që neve të nëndihmojnë këtë jetë dhe njetën tjetër. O Zot i unë ty të lutemi na fale dhe na mshiro të këti e kemi shpresën. O Zot i unë ty të lutemi o Allah na fale në. Fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahe jemunu bil adli wal ihsani wa ita i dhil kurba wa jenha anil fahsha i wal munkeri wal bagi ja idhukum laallekum të dhekkerun wa akimi salah. Zot ju shpërblef. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.